Flamuri pari, kem traditën ton, paret na e kanë lon. Luni, luni qikat reja, hije ju ka neja, bajmë dasëm për qefi, jo s'ma le defi. Luni, luni qikat reja, hije ju ka neja, bajmë dasëm për qefi, jo s'ma le defi. Luni, luni qikat reja, hije ju ka neja, bajmë dasëm për qefi, jo s'ma le defi. Luni, luni qikat reja, hije ju ka neja, bajmë dasëm për qefi, jo s'ma le defi. Luni, luni qikat reja, Luni, luni qikat reja, hije ju ka neja, bajmë dasëm për qefi, jo s'ma le defi. Oj, motra jame! Po vallaj që në shpi që të pëdojna me prej pas të rë për vitin i ri. Pa me këtë beterin që të jem ullën. Ej, motra jame që pasha shpirtin e nau. Prej das mes nesrit më kalajmi. Mos e bë budallit, mi martu e djellë. Ti martosh veç jashtë. E shti me shejtonin në shpi, qysh e kum shtije, unë e pasha shpirtin e nau. Tri smunje ku më kanë lajmërue. Për matë këqia. Jo, thuj tezës, thuj pa dek ti, thuj mëse merë në qofë kërkan. Tezës pa dek ti. Mës më blem të kry, mës më përzi, thuj mës ki nevojnë para se me dek, thuj kur dish, martoj djem të mës i merë një rejat në qofë. Mës ki nevojnë para se me dek, se nuk patni, që për që të për të një. Jo, po nin shumë mirë, se ishi soj i flish. Ti merë që gjinën në qofë. Pa të ti merë që njerëzit në qofë më tebe, i që soj i flish, pa të për juve. Për ty. Po, të soj i flisht. Më treme, apo Sofi, soj i flisht. Më trem, më trem, apo manol pak edhe të mas një ore se baba kia këtë nuk përfundon me kaq. Thirrë ma vonë më trem, këqyra na i san. Rri gati me numër të policisë dhe të emergjencës. Po. Hajt më treme. Hajt se ty beshtat shpirt, a i ki ti mazi se macat. Sen nuk gjon. Laperit. Sa ma rroft Zoti fytyrën. Laperit. Mos mu afro. Mos a, oj madh, thirrën dhëm trafikeve, nuk i drejt. Nuk i drejt, që të ki stupin. Ta di që të katin goje me smut për mushknive. Po, o, mirë e ki, se për të janë gjatë. More, do të me thonë. More. A djel, që është najnë? Që ta kotri kanë kënu në darsëm bre. Po qaj ka fryje, qaj qa tina. Që shiri dasë me sonë me djoli 40 kila. A je pa vjetë, a je pushtë. Ma mirë me ma, ma mirë me ma, ma mirë me ma basir shefqetin me ma knu talkinin se këta që më kanë knu në për darsma. Po ti se në qafën ke marrë. Po shefqetin ti e prish zëti të fërau. Ti e ke prish shtet, një katun, Po vesh goj familja jote edhe gnona vetë gojnë që ka. Po i gojë, autobusin e të gojë, dhe drejt që kryeta. A që ti kësh folka, kësh folka autobusin, po ti, o, mos umë pret. O, stop dhunës, o, skeletor biologjik, o, skeleti biologjik. Huj, o, zot, o, skeleti biologjik. Se qa kishe po me boti mu? Që ke jam jam i ti, kojt, nënën. Bam, njëherë punë, e me dole me, fiu, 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 e me te prit që te. Ta më vjen që te, me te do. Ki qefte. Me t'ja rozë, vëllej. Këj ki qefte. O, pa të përcjellun e ty, e pa me të kupana e me dojre, e ko me të shtin dhe të këcy. O, sensu në bën ti mu. Besën e Zotit po ta japi. Nëse kërkush të kuqu dhëm per, unë e kam uqu. Më të më shty. Unë e kam uqu dhëm per. Ja, po, që aty e di. Unë e kam uqu Ty të hadresh edhe dhëm per që. Kam uqu dhëm. Ti as atje na dy jera hat nuk i len. Se je dresh, ka që dreshën të janë. A pishe rejat e tjerave. Cila reja tjera? Qyre rejen e miris. Qyre rejen e... Qka reja miris? Qka çdo ditë të mdojnë në për gazetat, ku marrë me dy fakulteta që të veç të poshtën ma ke jep. Rejat e hollë ku të veç të shku për para. Se nuk e ka krimet një shumë si te e faqezit. Se ti mu ma ke majë qirin. A që dhe koni, ka shtin test nuk ishe ditë sa, tha kje ka ka lëp. Kush? Ti mu më ke qit te dekani. Unë të kom marrë me diplomë, mos rrej, oj rrence. Oj rrence, të kom marrë me diplomë, më ke shti, me ki mjel jop. Më ke shti në te pylmeti me të nzonë djath e kos. Do të të marrë. Vjetë rrence se më ka thonë kërkësh. O kom një nura ma zanë që s'më ka i ka se një o mu që bëth ajo që më thonë rrence. O po më hidhet me t'jau hjek daun e lastikën. E me furë vetën. Që veç o viti i ri, e bona hërë. As një sen s'ko me ta pregadit. A bohën ai kjo edhe të linat, pa elastik nuk bohën. Eh, eh. Oj, oj, Hajt oj klin, hajt se ti si ato brekë të rejave je me vi. Tringa. Tringa, prej se që shkoj te Mihrija, qika përparoj, e botoj librin, po del në televizion çdo ditë, unë e të erdha me dy fakulteta, pi televizionit kush mos ma pa suratin, veç po shkymna, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, do me shku për emergjencë. Ti po pështihesh me tringa. Po po të vjen inati, pse çka ka tringa ma shumë se unë? Men. Po, a? Edhe po tu edhe unë edhe, po, po, alve, që të interesant heci, po. që të interesant hec ta rru, po, që ti dy kokra bashkë me t'i bo së në dzajnë, heq ven, kërkon. A ke po që shfull për vjehrën e vetë, mm. Ti sa po bën sehire nëpër kojshi e i morën qafë hallkun, ma mirë bëm sehire mu e të përparoj të hok dreqin budallic, se ma sheh edhe ti mu hajrin. Po, po, u me përparu pi sehir baskës, se i ke marrë në qafë një dyja, sehir baska e dreqin. Po, me këm di, si ma jina shku me morë dorën e saj, që na kanë dhonë që aty, mm. bile, bile dul vllai vet, me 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 me, e këm di që po, soj, po i po. soj, nasko, o kje se deshim na shti me morë me veti, kjo po rren, po shat, qit not po rren, se kur janë ardhë me m'lyp, u shti hajke, e tu livdu, e na e kena këto, e na e kena ato, e ti ke me bo lëm kur të vesh te na, e ti kështu, e ti ashtu, 7 lira veç tu në ti kom bo gati, ku hini, ku dul, si u murë qa ditë të më qitin qiler të bilmetit. O ma shpife, Ta e ditu në jetën tem na em qka është taj farzani. Na em, po ti veç apo ja shet gjë, që ti jo, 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 Tash, para me doni me që, me që gjallës plajën mrana. A, po ti, a? Kjo të është bombë. Mm, Kur faleminderit. Ha? Raspilan. U? Bëria jam, a? Po, valla. Pas ki fajtë e hesh vallohe. Ti e qorr, qorr, këse ti edhe renë e xhelozon. Krejt vjerrat e hallkut të ufry edhe të keqe mi pas shkojnë i rritin e i thojnë qyr ma renë sa të mire, qyre, unë me tëna të mirat kom ardhë për çdo ditë unë shkym. Ta hangë dhe dreqi veshticën ta hangë. Shko mu shofilera se që që bo se si skelet biologjik. Me të kap me të thirë dikush në fakultet mjekësisë, ven skeletit në ty bojnë eksperimente. Ata të pas herë më po. kanë thirë policia me dalë me moshe ka po. pas me shpërthy për i botoksa. Po. Tri herë ka shpërthy të panesa. Ka shpërthy një ditë të xhamia Allahut. Mas hamët. Ja feris. Vjerës, të unë e pismije. A po qërja kulturën. Që valloj veç mi ka pru e në ta jam e papuqe se tash ti papuqe në tom. Allojnë të hanë ajrekësën gjysnatës, se të shpëj mi disballit shpëj. Të shpëj mi disballit shpëj. O, lë mos i jep zor, mos më qitë me dure me kam këtu. Mi të skuj janë jare, mi të skuj. Te di që më hyp, si qjeri kërë po në nervas. A ke po që shumë shkanin njëra. Kishe me dek. Që po më nervas se me po, kash po më nervas, po. veç me dek ma shpejt. Ani veç selektoj. Dhëm perçuna, po. pasacit, dhëm perçuna. A mure vesh. A? Kush po të hyp? Gjithë kush, vallaj, kush po më? Kush po më? Të si që i dish burrin a murë tyrën. Që të vjetë edhe pa mëral që na? Po. Tringa na imi ta? Kush? Tringa. Po. Tringa, tringa, tringa. Me të natë mirat. Për çdo ditë po lulëzon, reja vet, a e pave dul një intervistë, çka është një e mirë tu fol për nuset vet. Ti ta han një dreq atë gojë, ku hen e ku del, zi e ter për mu fol, pa të bo kurgjo, pa të pas borxh kurgjo. A menove që Mihrija budallic me keshërin e vetë në televizion, Po de si te, ajo nuk ka budallic si te. A menon ti? Jo de, jo menon. Jo, unë budallic hiq, unë veç jem e sinqert. Jo ty pa ajo në televizor se... Nuk më mi thonë zezës dhe bo! O, pa qa, që të thonë ti pas Mihri në televizor të ngojnë publiku që ka bën ti live me gojë të shku son aton, son kiton, son aton, son kiton. Zonin e zi krejt ma ke qit. Shpirtin e non veç e pas keshti. gojën se sigur zhëll jo. Unë pas keshti pasha qatë shpirt nënë tame që nuk e bëj rrejshëm. Unë pas keshti me do, unë pas keshti me do qatë grue pi qatyrit. Kojnë mos të merr qikën në qafë të po të han ajrin se ti e qase. E flesh ti e? Hajtë të kalzenit. Ku po shkon, ej? Cili Allah! Mos hamet. Ku po shkon moj? Unë të drejtë që kryet një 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 shpi bodall, martë e djalin, rritë e djalin e bëne hop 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 hop. Flishoj. Bam një budallic. Po të valla ta shpi krejt. Të na ceza. Ti jeni mirë? Qysh jeni? Në qysh jeni jeni mirë? Ele, ele, a që kërkështë ha? Jo, për momentin veç unë jam. Ani, super, bash, mirë qysh je? Ani mirë, ajo një tjetër, ha, që më bënja, që më bënja? Qashtu ka pak me punë shpis. Jo, për momentin nuk ka këtu, po nashta edhe pak vjen. Ani, se s'po na vi kërgjë, veç duhet lajra shkrina, thash të shoh pak se ti e di që du se tani edhe nonën. Një familjarisht, po, po valloj që po. të se unë gjithmonë jam konë i sinqert, shyqyr pej Zotit, se unë me Mihrin e njoh. Po, po. E njoh Mihrin. Po. Me Mihrin që 50 vjet e njoh. Mihrija po të kallzoj, nuk e di sa vjet i bone? 26. Je, je, sa vjet i bone te Mihrija e martume? 5 vjet i boj, edhe një muj të. Ruj. Sa je gjithë vitin e pas mujnë e funit, talë që zëllume. Edhe mu po m'vjen mirë që hala që s'ki fmi, Munesh m'u nda. Mos e bë budalli se nuk e njeh ti Mihrin çfarë është. 300.000 Po unë me to jam tu jetu, kam probleme. Remzijen, me kone mirë edhe full, u idhnu me gjysën e stradës. Nga mua që po të them, ngam, se ajo, qere Naimi, kretë është tjetër edhe djalin, ajo, nga mue, me ngu mue shirri vire dajo. Ja se di unë, ajo shumë e mirë është, unë po jetoj me ta, nuk po kam probleme. Oj budallista bën rrafsh qash. Edhe veç njeri që s'o normal ka probleme vjehërta. O jo pa, o që i ka bo diçka, mos mos ka thonë me pi dhe ujë, mos ka thonë me pi dhe ujë, ka kënu e rukë me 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 bo budallic. Mos e gjitha të libra shkollume mos e bë budall. Mos e bë budall me najtë ta ek, ngëm ti mue, se unë e kom jetu me Naimin, a di që Platuri ta kom rritën, a ke po Platuri dërgjesti i klasit mija. Ja, ja, shumë e mirë. Që në Amerikë në koncerte ka tre muj, Platurin e kum la, e kum shpërla, tri vjetë. Sa mirë, e, a mujte? Jam që që një raj një mire, që kesh të i thonë res tone? Ku sa u gëzova që të pash? Pasha zë i rosh që knej, oj, thash, oj, të ri. O të paska përku na je nonët, ta paska knu shahadetin, që të ka qu zoti këtë familje, e që të ka qu zoti re këtë mihri, se jetë që jetë që të veç. Për manjeri, e matënat këtë veç e lexojnë, e bukur pë, e mirë pë, me kënua a zoti S'ka thonë bash qështu. A jo, a? Jo, nuk ka thonë bash qështu. Veç fjalë të mira ka folë për Jo, nuk i vdaj heq. Po. Jo, jo, me misionar, me kriminal. Pa qërë të si e prish. Po të rime mihrin mas 50 vjetë më ma prish shnina. Po ti a erdhe moj kastile me dos, Se, the të shku me do. Kush më qytërka? Mos u kut se po të kanë dreshi, se erdhe me do qikëm veç për inati që i lak moj shone. S'ka lunë zes pa po për ty. Ka, dhe me vjerën tam pak ma shumë, e bëhu pak ma e butë. O, qyre kje libra. O, qyre kje o, qyre kje libra. Se kjo me shkollë, thëshe, që që ma e mirë, ma pozitive. Me shkollë, që që ka po të nallitë dhe mihrijen. Jo, jo, jo. Hajde, Nisa, po. Që? Që? Qyre, jo këqyre ti. E ti a të të reja? Këqyre ti shti haj. Këqyre ti shti haj kështu shpo duhen. Që që shë dënë e Se ti e ki zemrën e prisht. Pa ta hongë dreqi, kryet për ti as dreqi s'thanë. Jo. Se për të dreqi me të hongër, ha. Hajde, hajde. Hajde për vitëri nes janë i marë. Po, nes janë i marë. Hajde. Po, hajde. E fillojna 2026-in mirë. Falloj, po. Marë, me fjalë të mira. Se që nisën e mirë, po pra, mashallah. Pasha zotin e mirë, po ka një herë me gojë. Edhe në më i unë. Ama veç i saj gojës më si jap shumë. Më si jap gojës shumë. Zaçi po shtraj fitness. Edhe ja kemi të gojë në për Mos u shtro, mos u shtro. Për minatit mi hrijes, bobi kështë po kalojna mirë, bomi këtë demek bënëm hajgare. Mos u bo bomi, po hajde kalojna mirë për njëherë se as ki ku më qon, as kom ku të qoj. Jalla qaj, qysh e kam atë rrëtë, qenë rrëtësonë. Jo, kur, Faleminderit shumë. Mirina bën hallall edhe ile se ti e di. Me hallall, ama i po. kam do porosi bre, do fjalë të po. mira për Sofin. Ana, me që me po. post? A që me me post? Ane. Shyqyr, dili në herë me najtë, kështë të dili, hajde unë, a të që të më holë me nusën? Po, e të më shqit, po, a? A mos të orë Hajde, more, që të ma more nusën, që të se, që të ma se dirë ti mojmë shel, për këm që mja qel, mi poja pija të në krejt. Po, dhe me reklamu. A këqyre dhe banjet? Po, se ka një herë me na qellu pa lovo, la banja. A shkojna? Halit, hajde shkojna, natën e mirë. Natën e mirë. Te Santeja në Prishtin Ti ma fale dashurin Një dit ike e më le Një. fjalë vetme nuk ma the. Po e pres Nimi vjet Lumturinë në vend të vet. Kthema, kthema Dashurin Eja, eja në Prishtin Kthema, kthema Dashurin Eja, eja në Prishtin Pritja shpirtin, po më ngrin Dashuri moj në Prishtin Po pse ëndrrën me ma vra Diell e drit për mua nuk ka Po e pres Nimi vjet Lumturin në vend të vet Kthema, kthema Dashurin Eja, eja në Prishtin Kthema, kthema Dashurin Eja, eja në Prishtin Në Prishtin Në Prishtin Në Prishtin Dashurin Në Prishtin Në Prishtin Në Prishtin Dashurin Kthema, kthema, dashurin.